Poštovani gledaoci, evo nas u poslednjem ovogodišnjem izdanju emisije U fokusu koju zajednički realizuju kanali RTK 1 i RTK 2. Екјопа бидат на квадр те проектет на место Радио Телевизионот Косово со да джајка с јапонезе, ме тоа да емисионин на Фокус, ку кеми трајтуар тема нга фушата ндрешме. Кто едицион те фундит пър витин 2023, фласим пър рындесин е технологот на индустрија на ушчимит. Njihov rad je veoma važan kada se zna da od njihovog znanja i rada zavisi kvalitet proizvoda koji stiže do potrošača. Oni kažu da su se uz privilegiju da budu prvi profesionalci u ovoj oblasti suočili sa izazovima da proizvođačima daju svest da ne mogu uspeti bez doprinosa prehrambenih tehnologija. A ovaj put je ukršten sa mnogo izazova koje ćemo vam doneti u priči na ovu temu. Посетите ми се рупара пракеш, кили ме бу холимин се рекнер, ме у истерин те кроит. Холимин кили ме бу дирин лейт джашта. Студентët e drejtimit të teknologjisë ushqimore në Universitetin i Savoletini në Mitrovicë po praktikojnë realizimin e analizave laboratorike të bazave ushqimore. Sot ata po e mësojnë se si të konstatojnë në mënyrë shkencore prezencën e mikroorganizmave në ushqim. Me qëllim që në një të ardhme, këto njohuriti ushtrojnë në industrit ushqimore të vendit. Me rritje në kërkesave për punësim në këtë segment, i shtrirë më shumë në sektorin privat, është shtuar kërkesa e ngritjes edhe të kapaciteteve akademike. 12 laboratorët e këti fakulteti janë një mundësi e mirë që se cili student të bëtë një teknolog ushqimi me njohurit të plota, të cilin e mirë pret tregu vendor. Blend Broqi është një nga ata që të paret u diplomua në këtë drejtim. Me njëherë pas përfundimit të studimeve, a i pati oferta të mira për pun nga industrit e ndryshme ushqimore në vend. Puna e një teknologu brënda një industrie të ushqimit është shumë e rëndësishme. Nga njohuritë dhe puna e ti, varet cilësia e produktit që arrin tek konsumatori. E kjo cilësi vrojtohet me përpikmëri nga një staf teknologësh. Është shumë e rëndësishme pozita e një teknologu në një industri prodhuese, si që keni pasur rastin dhe sot të njiheni për nga ofër me punën që rëzhvillohet në kompaninë tonë. Ne kemi një staf mjaft madhë prej teknologëve, të gjithë prej këtyre teknologëve kanë përgjithësi të saktuar. Si që dhjetë në vitet e kaluara, e gjithë puna e kontrolit të kvalitetet është në mbështetur të një njeri. Në ditët e sot me kanë ndryshuar shumë sistemi menajimit me kvalitet dhe cilësi, ku se cili punonjës, jo vetëm teknologët, po se cili punonjës është përgjithës për kualitetin e produktit final. Sepse nuk mund të mbështetet kontroli kualitetit vetëm të një njeri, por duhet të mbështetet të një skuadër. I gjithë procesi i prodhimit të mielit përcjellet nga teknologu. Ai është i pranishëm nga testimi i lëndës e parë deri te paketimi i produktit. Andaj, industrit ushqimore janë të hapura për këtë profesion. Teknologi diplomuar i gjeneratës e partë të Fakultetit të Teknologjisë Ushqimore ishte edhe Visar Ahmeti. A i thotë se bashkë me privilegjin e të qenit profesionist të partë të kësaj fushë, u përbal edhe me sfidat e vetëdijesimit të prodhuesve se nuk mund të kenë sukses pa kontributin e teknologëve të ushqimit. Sot ai me shumë të drejt e quan vetën gardian i bukës dhe shumë produkteve të tjera për prodhimin e të cilave, ai bart peshën e përgjegjësisë së cilësisë. Pasi që u siguruam se mielli plëcën të gjitha kushtet fiziko-kimike, atë nga mundin me fillu me procesin teknologjik. Këtu vendoset mielli, uji, farmi, kripa edhe bëhet miksimi i brumit. Qëllimi i sitës është që të nalën të gjitha papastërtisë fiziko-kimike dhe është një proces shumë i rëndësishëm në përpunimin e.
Ahmeti i vetëdijshëm për rëndësinë e përgjegjësisë së bardhë nuk i ndon syt nga asnjë hap i procesit të prodhimit të bukës. Prodhimi i bukës dhe produkteve të tjera nga brumi ka rrugë të gjatë dhe delikate. Secili hap ka specifikat e veta që e kërkon prezencën e teknologut të ushqimit, por visari i ndon 3 pika kyçe, sipas të cilit duhet i kushtohet rëndësie veçantë e për të cilat nuk ka kthim mbrapa. Unë zakonisht ndalë në 3 pika kryesore, është lëndë e parë, është higjiena dhe temperatura. Brenda ditës, kjo kompani prodhon ka 60 deri në 80.000 produkte, por pesha e cilësisë për secilin prej tyre i takon teknologu të ushqimit. Nëse një detaj i vogël shpëton në prodhim, dëmi shëndetësor të konsumatori është i madhë. Nëse ndodhë në avari ose nëse ndodhë në problem teknologjik, atëherë të dhe të njerëz i ki në për spitalet. Prandaj, ndjeshmeria e këti profesioni është shumë madhe, mirë po kur ki vullnet, dashuri, edhe e dëmë profesionin atëherë ja rrimë dhe nuk ki të nashë. Standardet mbi sigurinë ushqimit tani kanë ndryshuar. Andaj nga përvoja e ti, Ahmeti thot se profesioni i teknologut të ushqimit është në trend të rritjes, që duhet shfrytzuar nga gjeneratat e reja. Profesioni i teknologut të ushqimit vazhdon të jetë i kërkuar në vendin tonë, për arsye se shumë kompani janë hapur të cilat janë të interesuar që në radhë dhe vetëve të kenë teknolog të kualifikuar. Për këtë arsye besoj që është një mundësi e mirë për të gjithë të rinjtë të cilët janë duke studiuar në teknologji të ushqimit apo në inxhinieri kimike në drejtimet përkatëse, mund të gjejnë veten edhe në tregun e Kosovës. Rëndësia e teknologut është shumë e madhe, për arsye se gjithë analizat që vijnë, ato mikrobiologjike, fiziko-kimike, analizat e ujit, gjitha këto raporte, teknologu i merr, i shqyrton, i analizon, edhe vlerëson se kushtet janë të vëlishme për fillimin e një procesit prodhimit. Prandaj çdo kompani e ka të nevojshme ta ketë brenda veti një teknolog. Për arsye se një anën fiziko-kimike, e një anën mikrobiologjike, edhe gjithashtu edhe analiza tjera cilat përcaktohen. Dhe këto ja mundësojnë, profesioni ti ja mundësën që ajmë i pasë gjithat vanët edhe me marë vendimin e duhur, vendimin e sakt në kushte dhe momente të nevojshme. Fakulteti i Teknologjisë Ushqimore në Universitetin Isa Boletini në Mitrovicë ka kapacitet të plot për ngritjen akademike të këti profesioni, e po ashtu është edhe ulidhëse në mes të studentëve si punë marës me kompanit prodhuese të ushqimit. Shkolla bujqësore në Leshak, në veriun e Kosovës, është një institucion arsimor shumë specifik, i cili ofron mësime teorike dhe praktike për nxënësit e saj. Këtu studentët marrin një uri në fusha si bujqësia, blegtoria dhe ushqimi. Poljoprivredna shkolla iz Leshka nudi 5 obrazovnih profila, poljoprivredni, veterinarski i prehrambeni tehničar, kao i 2 trogodišnja, mesar i pekar. Posjetili smo čas stočarstva i prisustvovali savremenoj nastavi koja uz upotrebu tehničkih pomagala učenicima obezbeđuje i usvajanje kvalitetnog znanja. Danas je bila nastavna tema govedarstvo, nastavna jedinica rase goveda, gde su deca mogli da se upoznaju sa rasama goveda koje se gaje na našem području i rase goveda koje su bitne za našu državu i region u kojem se mi nalazimo i kao i rase goveda koje su bitne u svetu prema svojim proizvodnim sposobnostima i kojima se koriste. Od sredstava videli ste da koristimo da bi lakše privukli pažnje, da bi deca mogla bolje da nauče, koristimo nastavna sredstva. Danas smo koristili pomoć tehnike, znači projektore, a samim tim pored toga koristimo i naravno tablu, ona je uvijek prisutna i panoje, slike, sve ono što je potrebno da deca lakše shvate nastavnu jedinicu i da im približimo što je bolje moguće temu koju radimo. Isto tako, našoj pažnje nije promakla i savremena hemijska laboratorija u kojoj se izvodi praktična nastava i prisustvovali smo ogledu u kojem su učenici imali zapaženu ulogu. Danas smo imali priliku da vidimo uređivanje karbonatne tvrdoće vode. Kao što znate, tvrdoća vode je kako u domaćinstvu za ličnu upotrebu, tako i u prehrambenoj industriji jedna od osnovnih pomoćnih sirovina
i neophodno je znati stepen tvrdoće vode koja utiče na sam tok izvođenja tehnoloških procesa, zatim pomoćne sirovine voda na osnovu fizičkih, hemijskih i mikrobioloških osobina, tako da moramo da imamo tačan uvid u kvalitet vode za pravilno izvođenje tih tehnoloških operacija. Učenici na ovim vežbama stiču dovoljno znanja, vrlo su zainteresovani, verovatno ste to možda i primetili, i ulažu mnogo i truda i znanja. Sa ponosom mogu da kažem da deca izlaze iz škole sa ne samo osnovnim znanjima, nego i znatno usavršenim znanjima iz laboratorijskih tehnika, obzirom da dolaze iz osnovne škole gde na časovima hemije baš i nemaju neke uslove za rad u laboratorijama. Na kraju dana posetili smo i buduće veterinare, kako na praktičnoj nastavi na školskoj farmi primenjuju sve ono što su u školi naučili. Ovo su učenici treće godine smer veterinarski tehničar. Imaju vežbe iz predmeta bolesti životinja. Vežba se zove ispitivanje kontrakcija buraga. Deca su to uradila jako dobro. Poljoprivrednu školu u Lešku mahom upisuju učenici iz ovog regiona, ali svakako privlači pažnju i učenicima iz svih opština na severu, ali i onih iz susednih opština poput Raške, Brusa i Novog Pazara. Da je opština Leposavić poljoprivredni kraj, ali i da ova grana predstavlja budućnost, shvatili su i mladi koji se sve više opredeljuju za ovaj domen. Pa ja sam u ovu školu upisao, ja sam smer pekar, treća sam godina. Upisao sam u ovu školu zato što je dosta ima povoljnih uslova. U ovoj školi imamo praktičnu nastavu kojom dva dana, ponedeljak i četvrtak imamo praksu tu u školi. Mesimo tu razne vrste peciva, hleb, kiflice. Tako sam upisao zato što je ova škola mnogo povoljna. Zato što volim taj pekarski smer koji sam upisala i volim da radim sa testom i da pravim razne oblike od njega. Zadovoljna sam što sam naučila i veoma mi se sviđa. Pa od malena volim životinje i to me dovelo da upišem veterinarski smer u ovoj školi. Ako posmatramo naše pretke, počevši od naših očeva i dedova, vidimo da je ovo naše podneblje od uvek bilo pogodno za razvoj poljoprivrede. Zahvaljujući poljoprivrednoj školi, mi danas imamo priliku da naučimo našu decu kako da najnovije i najmodernije tehnologije, kako nauku da primene u poljoprivredi, kako bi dobili i zdrave proizvode, a onda hraneći takve zdravim proizvodima, hraneći životinje, da naše životinje budu zdravi, da proizvodi od tih životinja budu korisni i zdravi, i na kraju krajeva da imamo jedno zadovoljno i zdravo društvo. Mi imamo dosta dobru farmu, znači školsku ekonomiju, gde deca mogu sve ono što i mi ovde u učionici prezentujemo i predajemo, obrađujemo nastavne teme i jedinice, tamo praktično to primene i sve ono što ovde vide na slikama, na slajdovima, tamo vide uživo. Znači imamo i farmu goveda, farmu ovaca, svinja, i sve ostale elemente iz poljoprivredne proizvodnje koje su im potrebne. Tako da, one rase koje smo, jedan deo rase koje smo sada ovde prošli kroz teoretsku nastavu, kroz časove obrade, u praktičnom delu oni mogu da vide uživo, da se upoznaju sa svim tim karakteristikama koje smo prošli ovde. Možemo rezimirati. Zahvaljujući i ovoj ustanovi, poljoprivreda u opštini Leposavić je u uzlaznoj putanji. Sve više onih, uglavnom mlađih stanovnika, najčešće i bivših učenika ove škole, koji se ozbiljno okreću poljoprivredi i to organizovanoj proizvodnji. Samo u poslednjoj deceniji u Leposaviću je izniklo na desetine hektara pod jabukom, malinom, lešnikom, šljivom i vinovom lozom, ali isto toliko površina na kojoj je zasejan kukuruz, hedda, pšenica, spelta i mnoge druge ratarske kulture.
Poštovani gledaoci, bili su ovo materijali pripremljeni za ovo izdanje emisije U fokusu u realizaciji RTK 1 i RTK 2. Do të takohemi pas një muaj duke trajtuar temat të tjera në emisionet tona të ardhshme. Faleminderit dhe miropafshim. Doviđenja.